Brenda fabrikës së mishit të derit, procesi prodhimit industrial. Çdo ditë, në marbotën konsumohen më shumë se 330.000 tonë mish deri. Për të përmbushur këtë kërkesë kolosale, mbi 20 milion dera theren dhe përpunohen çdo ditë për të bërë hamburger, biftek, salcice dhe të gjitha llojet e produkteve të mishit. Por a keni menduar ndonjëherë se si prodhohet ky mish në një shkallë kaq masive? E po, sot do të udhëtojmë për në Shtetet e Bashkuara, shtëpia e një prej fabrikave më të mëdha të përpunimit të mishit në planet, ku theren më shumë se 20.000 dera çdo ditë. Atje do të mësojmë rreth çdo faze të procesit industrial, nga kujdesi për kafshët në fermë deri në transformimin e tyre përfundimtar në prerjet që shihni çdo ditë në supermarketin tuaj. Pra, përgatituni, sepse do zbuloni se si prodhohet mishi më i konsumuar në botë në një shkallë masive. Le të fillojmë. Hapi i parë, rritja dhe përgatitja në ferma. Gjithçka fillon në fermat e mëdha industriale, ku derat rriten në mjediset kontrolluara, që kombinojnë teknologjinë, higjienën dhe mirëqenien e kafshëve. Që nga lindja deri në moshën rreth 6 muajsh, këto kafshë jetojnë në ndërtesa të mëdha të mbyllura me temperaturë të rregulluar, ushqyerje automatike dhe madje dhe muzikë ambienti për të zvogëluar stresin. Edhe pse shumë veta imagjinojnë të kundërtën, këta dera në të vërtetë nuk jetojnë keq. Ata gjithmonë